Isha Goxha, çfar po ndodh realisht na thuaj diçka ti aty pranë ke parë më mirë se çfarë ka ndodhur, çfarë ishte ai flamur, ajo banero, nuk e di çfarë mund ta quajmë që valvitej tek ai mini helikopter, le themi. Ai ishte flamuri më i bukur botë, Albani. Flamuri më i bukur botë, Albani. Flamuri më i bukur.